Mirë, do të mësojmë në këtë momente për parashikimin e motit në vendin tonë, do të shkojmë njërë një komunikim të drejt për drejt, si çdo të premte me Meteo Alp, sot do të jemi me sinoptikanin Akil Osmani. Akil, të përshëndes. Përshëndetje. Si pritet të jetë moti përgjatë kësaj dite të premte, por edhe fundjavës në vijim? Dita e premte mbeti në dominimin e vranësirave të shpeshta, ku parashikohet që gjatë orëve të pasdites të kemi zhvillime të përkohshme, duke krijuar dhe mundësira për momente të pakta me pika shiu pjesërisht në zonat qendrore dhe në zonat lindore. Por, mbrëmja sjell përmirësim të kushteve të motit, duke bërë që ky përmirësim të vijoj edhe gjatë paradites së ditës së shtunë, duke sjell intervale të gjata me kthjellime, kalime të lehta të vranësirave. Parashikohet që për gjatë ditës së shtunë vranësirat të jenë më të dukshme në pjesën e dytë të ditës dhe të fokusuara kryesisht në zonat malore. Për sa i përket ditës së diel, do të vijojë vranësirat e shpeshta të jenë prezente në të gjithë vendin tonë, ku më të fokusuara pritet që gjatë paradites të jenë në zonat veriore, duke krijuar edhe mundësira për momente të pakta me rreshtje të izoluara shiu. Por parashikohet që pjesa e dytë e ditës të sjellë zhvillime të vranësirave, vranësira të cilat pritet të gjenerojnë rreshtje shiu jo vetëm tashmë në zonat veriore, por po ashtu edhe në zonat qendrore pritet të kemi rreshtje shiu, rreshtje të cilat në orët e vona të mbrëmjes pritet që të jenë edhe në zonat jugore, duke bërë që gjithë territori shqiptar të kalojë në bizotërimin e motit të paqëndrueshëm dhe të rreshtjeve me rreshtje shiu. Për sa i përket temperaturave të ajit, ditën e sotme, edhe pse kemi vranësirat prezente, do të kemi maksimume të cilat do të regjistrojnë në vlerën 22 gradë Celsius në vijën bregdetare, po ashtu maksimume në 20 apo 21 gradë Celsius do të regjistrojnë edhe në qytetet e zonës së ulët, duke përfshirë edhe kryeqytetin. Dita ashtu, do të vijoj të ketë temperaturat të larta, ku më ndjeshme pritet të kemi një rritje të dyre në orët e para të mëngjesit me vlera minimale të cilat në qytetet e zonave malore do të regjistrohen në 2 apo 3 gradë Celsius, kryesisht në verilindje dhe në juglindje të territorit, ndërsa maksimumet mbeten rreth vlerës së 22 gradë Celsius. Për sa i përket ditës së diel, mbeten konstante temperaturat në orët e para të mëngjesit, dhe duke bërë që në zonat malore të jenë në vlerën 2-3 gradë Celsius, ndërsa në urtësirën perëndimore do të jenë nga 6 deri në 12 gradë Celsius. Për sa i përket orëve të mesditës, duke qenë se do të kemi rreshtje të vranësirave dhe prezente rreshtje e shiut, pritet të kemi një rënje me të paktën 1 gradë Celsius, duke bërë që maksimumi të jetë vlerës 20 apo 21 gradë Celsius për gjatë vijës bregdetare. Parametri i erës, sot edhe nesër nuk paraqitet problematik, do të jetë me një shpejtësi jo më shumë se 40 km për orë, por ditën e diel pritet të kemi fuqizim të përkohshëm të erës, duke bërë që të jetë me një shpejtësi edhe në 55 km për orë, duke bërë që pse jo të jetë herë pas here problematik në det.